Tjetër, nuk besoj se ka njëri që nuk e ka vënë res që Tirana zien nga një energji ndryshe, dhe është energjia që sjellin sportdashësit, pasi sonte në orë 20:45 minuta luhet ndeshja e dytë e Ligës së Kombeve, pra për Shqipërinë, përballje me Gjorgjinë, dhe është këtu në stadiumin Air Albania, ku ne do marrim më shumë informacione përmes gazetarit Erion Todhe. Përshëndetemi me Erionin. Erion, të përshëndes. Është e kotë të them që ndihem pak ziliqar që je aty në mes të energjisë që mbizotron gjithë stadiumin e Albania, por le ta nisim pikërisht me këtë. Si është atmosfera aty? Në fakt atmosfera këtu brenda ende nuk po ndihet, sepse nuk është mbushur stadiumi krejtësisht. Jashtë stadiumit në portat hyrëse të Air Albania janë duke ushtruar kontrollin mjaft të rrepta nga policia, nga security-ja private e stadiumit e angazhuar nga Federata e Futbollit për tifozët, por të siguroj drini që të gjitha rrugicat që lidhin me stadiumin Air Albania janë të mbushura me bluza kuqezi. Do ta shohim pak më vonë këtë atmosferën që mbizotron në rrugët jashtë stadiumit, edhe përmes një tjetër raportimi do të kemi me kolegun Endrit Sauku, por ndërkohë të lutem më thuaj pak për formacionin. Çfarë dim për formacionin e kombëtarëve shqiptare? E dim formacionin e kombëtarëve shqiptare dhe ka një të re, Arber Hoxha më në fund Denis si titullar. Ka qenë gjithmonë një kërkesë e tifozëve të kombëtarëve që tani si Arber Hoxha nga fillimi, nga minuta e parë, dhe më në fund trajneri Silvinho Mesa duket u bind nga ky futbollist, jo më shumë nga tifozët, por nga performancë, nga paraqitja, nga dëshira dhe nga impakti që Arber Hoxha ka pasur në lojën. Sa herë ka është futur si zëvendësues, por më lejo drini të them që nga fillimi është strakosha në port, është Hysa Ismaili që na shënoi golin kundër Ukrainës, Kumbulla Ramadani, Mario Mitaj, Arber Hoxha, Aslani Manaj, Nedim Bajrami dhe Yasir Hasani, tjetër golashnues në ndeshjen me Ukrainën. Ky është formacioni. Pra, e reja më e fundit është Arber Hoxha, i cili zëvendëson Laçin. Duhet ta kuptojmë që Laçi pati një ngarkesë shumë të madhe në ndeshjen me Ukrainën, lodhje shumë e madhe, shpenzim shumë i madh energjisë, dhe ndoshta për këtë arsye trajneri ka vendosur që të ta zëvendësoj dhe të aktivizoj Hoxhën që nga minuta e parë. Pamje që sapo pamja në live kanë vështirbien të kombëtarës, janë futbollistët cilët kanë ardhur pak më herët në stadiumin Air Albania, cilët tjetër po ndodhen në ambientet e të gjithë kompleksit, po në ambientet e brendshme. Ndërkohë, po për formacionin e Gjorgjisë, shkurtimisht një intro shumë shkurtër, Erion. Për formacionin e Gjorgjisë duhet kemi parasysh drini që neve kemi njohemi Kvaraskelia, lojtari ndoshta më i mirë i kësaj kombëtare, lojtari i Napolit, lojtari që edhe në Europianin e Gjermanisë tregoi që kishte impakt në lojën e tij, impakt në lojën e skuadrës, por duhet kemi kujdes nga të gjithë, sepse jo më pak janë të talentuar dhe me dëshirë edhe futbollistët e tjerë të Gjorgjisë, janë shumë të entuziazmuar, duan të marrin shumë, kanë shumë vetbesim, edhe kanë një shpejtësi dhe një koordinim me njëri tjetrin në fazën sulmuese të jashtëzakonshme. Për një ndjekës jo shumë të specializuar të futbollit, sa e rëndësishme është kjo përballje e sotme, pra përballja mes Shqipërisë dhe Gjorgjisë? Atëre, nëse fitojmë sot, neve bëhemi me 6 pikë në grupin B, në grupin e parë të Ligës B, të Ligës së Kombeve. Sigurisht kjo na jep optimizëm më pas për të ngjitur më lart në edicionin e ardhshëm të Ligës së Kombeve, për të ngjitur në Ligën A, kështu është ndar, por kjo na jep mundësinë nëse përfundojmë sigurisht 6 pikë, do të kemi mundësi më shumë, do të kemi alternativë më shumë, do të kemi edhe pak më të madh ndaj skuadrave të tjera kundërshtare, ndaj Çikis në këtë rast në Ligën e Kombeve, duke shpresuar që të përfundojmë të parët në grup, duke shpresuar më pas që të aktivizohemi, të kemi mundësi të marrim pjesë në play-offin e botrorit me skuadrat e vendeve të dyta që do të dalin nga kualifikueset e botrorit. Është një formulë disi e komplikuar, por ka shpresa që Shqipëria, në varësi të fitoreve dhe në varësi të rezultateve të ndeshjeve të Ligës së Kombeve, të ketë mundësi që të kalojë në botror përmjet kësaj rruge. Do të kuptojmë shumë flesh, është më e vështirë ndeshja me Ukrainën, ishte më e vështirë apo është kjo me Gjorgjinë si kombëtare? Në fakt, ajo me Ukrainën tashin na duket e lehtë, sepse e fituam me përmbysje, sepse barazuam vetëm 5 minuta pasi psuam gol. Kurse kjo bëhet akoma më e vështirë, sepse edhe Gjorgjia tashmë ka ardhur me një fitore 4-1 me Çekin, shumë e madhe, megjithëse ka luajtur në shtëpi. Gjithsesi edhe ata do të kërkojnë që të marrin maksimumin nga kjo ndeshje, kështu që do të jetë një ndeshje më shumë delikate se sa e vështirë. Në këtë kuptim, duhet të them që misioni i parë është të mos humbim, më pas të kapim në gabim kundërshtarit. Fjalët e fundit të Silvinhos janë optimiste apo jo, Erion? Ai ka shumë besim te kombëtarja, por ndërkohë nuk është jashtëzakonshme se si ai ka besim te kombëtarja dhe ata futbollistë po ja këmbejnë këtë besim, po ja këmbejnë me optimizëm dhe po ja këmbejnë me paraqitje shumë të mira në fushën e lojës.
Tani ti je brenda në stadium dhe ti nuk e di se çfarë ndodh jashtë, por kjo është magjia e televizionit, ta zbulojmë ne për gjithë ata që na ndjekin. Përshëndes ty Erion dhe të falenderoj për gjithë informacionet që na solle.